Komandant Ademin fillimisht e kem pas edhe mik shpije. Motra e Ademit edhe çika hallës time kanë qenë kunata. E kanë qenë të martume në familjen Veliaj të Polacit. Domethonë, e kemi fillet e njohjes janë që nga miqësia familjare. Mirë po afërsin me Ademin e kam krijue krejt ma vonë. E kam krijue në ditët më të vështira kur përballej Kosova, atëherë kur ajo pak autonomi që e pat e hoqën me forcë, me zinxhir tankëshe, e hoqën strukturat politike të Milosheviqit dhe filloi masivizimi i kërkesave për ndryshim të gjendjes, kështu që në ballë të këtyne kërkesave, falni, ka qenë në Drenicë Adem Jashari me grupin e tij. Dhe kjo më ka ofru shumë ma shumë se sa miqësia që kemi pas, edhe jemi njoft, domethonë, si miq, po, me njoft si veprimtar, na ka ofru, fillet janë këtu të 89.